Han falënderimet tona të panumër të qofshin për Allahun Dhul Gjelal, edhe salatet e selamet tona të shumë të qofshin bimë të zgjedhurin e njerëzimit, Muhammedin Alehi Selam, familën e ti të pastër, shokët e ti të ndershëm, dhe mbi gjitha ta që e ndjekun rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Lezër dhe motra, vazhdojmë sa të shëshrohmi me mirësit edhe begatit e këti muaj të bekuar të Ramazanit, mirësit të cilat vërtet është gati e pa mundur të numrohen, ato të cilat pa dyshim se nuk kanë të bëjnë vetëm me agjerimin, vetëm me abstenimin nga ngrënja dhe pirja, këto të cilat mendoj se vërtet bëjnë një lahë për çdo ditë që po kalën nga Ramazani, për çdo ditë që lexojmë e ndëgjojmë nga ligjëratat e kështu me radhë, besoj se vim në përfundim se çështja e agjerimit është pas të tjerave edhe një lloj falënderimi Zotit Gjeleshanuhu për nimetet edhe dhuntit e ndryshme që neve po na i mundson, po edhe në tjetën kohë është ai që për posë se ne e synojmë knasin e Allahu Gjeleshanuhu, e synojmë avancimin në devotshmëri, ne me te edhe e shprehim pra një lloj falënderimi, po edhe një lloj bashkëndjenje me ata të cilët i kemi jo të pakt e që jo vetëm gjatë Ramazanit, jo vetëm prej agimit e deri në akşam apo deri në iftar, por e dim se ata vazhdojnë me agjeru jo vetëm në Ramazan, po gjatë tër vitit, e jo vetëm gjatë ditës, po edhe gjatë ditës edhe natës. E dim fort mirë se qysh e kemi realitetin sot ndërkombëtar, e dim se si e kemi realitetin njerëzor, si pas organizatës ndërkombëtare për ushqim, FAO më së 21.000 njerëz për çdo ditë të Zotit vdesin nga uria. Pra, agjerimi nëse nuk e bën edhe këtë në ne, nëse nuk na bën që ne me bashkëndje këtë gjendje edhe këtë uri që e përjetojnë njerëz jo të pakt pra në katër anët e botës, atëherë kam frikën se vërtet ndoshta mos po jemi prej atyre për cilët edhe pejgamberi sa më ka thonë se nga agjerimi i tyre nuk do të kanë asgjë pos durimit, ha, nga ngrënja edhe pirja. Prandaj po them se pos të tjerave agjerimi ynë është ai që neve na bën që pra në shenjë të asaj se Allahu xhaleshanu neve na ka mundsu që me abstenu nga ushqimi kur dojmë e me ngran kur dojmë. Po abstenojmë gjatë disa orëve, por e dim se e kemi iftarin në cilin pra po na presin ushqimet e ngrohta e të mira e të ndryshme. E që vërtet për krejt këte pa dyshim se një shaj edhe e falenderimit Allahu Gjereshan post të tjerave, e që falenderimi pra ne sa herë flasim është e udhës që të bëhet në njërë praktike, jo vetëm me goj, jo vetëm me thonë elhamdulillah, jo me thonë vetëm faleminderit o Zotë, por në aspektin praktik, një prej praktikave të falenderimit, pa dyshim se është edhe agjerimi, e që po them me gjithë të tjerat, në të njëjtën kohë neve na e determinon inshallah aspektin e mirëqenjes, aspektin e vazhdimësisë së këtyre nimeteve, e dhuntive, e bereqeteve, të cilat Allahu xhaleshan na i mundson, po në të njëjtën kohë jo vetëm mbrojtjen apo ruajtjen e tyre, por kul in shakartum la azidannakum. Allahu po thotë thuaj ti o Muhammed se nëse ju jeni falëndërues, unë jo vetëm se do t'ua ruaj, do t'ua mbroj nimetet e dhuntit e bereqetet që ju kam dërguar. Po në të njëjtën kohë, thot Allahu xhaleshan, edhe do t'ua shtoj ato. Pra, një prej shkaqeve vendimtare të asaj që neve të na ruhet ajo që kemi arrit, po dhe të avancojmë inshallah në të njëjtën kohë, është që ne me qenë falenderues. E pa dyshim që falenderimi bëhet edhe me agjerimin, me abstenimin, e që vërtet pra me te dojmë me bashkëndje me të tjere që eventualisht nuk kanë, e që vërtet kjo në të njëjtën kohë na sjell drejtë ajo që sëherë po e përsërisim se ibadetet tona nuk janë thjesht ibadetet që kanë të bëjnë vetëm me aspektin a vertikal të njeriut me Zotin, por çdo ibadet në Islam tek ne ka të bën edhe me aspektin ton horizontal, njeri, ku jemi ne në aspektin e relacioneve dhe marrëdhënieve njeri, kur fjala te aspektet e adhurimeve e ibadeteve, edhe kur fjala e Ramazanit, ku jemi ne më shkurt pra nga interesimi për ata që i kemi komshi, ata që i kemi në lagje, ata të cilët e dim se në të njëjtën kohë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka tregurën edhe na ka thonë ma zale Jibrilu yusini bil jar hatta dhanantu annahu sayurithu,
dhëtë vazhdan Gjibrili të më porosit me hakun, me të drejten e komshijut, sa që thëtë u frigova një ditë se mos po ma bënd prej trashikimtarve, që që ki evladin, që që ki familin në ngush që të trashikojt, thëtë pejgamberin derin atë mas, ma tërhek ke vrejten i Gjibrili për të drejten e komshijut e kështu më radhë, për interesimin e ti. A thu se si e kemi na gjendjen me komshi tonë, a thu se na spaku në Ramazan, a jemi ata cilët ja dimi halin komshijut, a dimi na gjendjen në lagjen që jetojmë, a thu se ky urbanizm ekstrem i cili vërtet në këtë kohë bashkohore na ka bërë që me qindra familje me jetu mbrenda një ndërtese, e që për pos anëve ndoshta edhe këtë pozitive, i kanë këto fenomene, i kanë edhe disa anë, edhe anë dohet pozitive, e që vërtet në kanë afru edhe ma shumë, por sa ma shumë që jemi afru mbrenda një ndërtese, qash ma shumë përmdo këtë në e në largu zemrat. Ne vedim se kur ka qenë qashtja e ashtëpive të thjeshta, e oborëve, e daljeve, e dim se sa kanë qenë njës të socializun, e dim se sa kanë qenë fëmija të njohën me zveti, sa kanë lujt me zveti, kështu me radhë. Jeta bashkohore na jena duke e pase, për kundrazi po na bën që në momentin që për e mbyllum derën pas veti, mo nuk dim as a kemi ndo një komshi, as nuk dim se kone kemi katin për fund, as a që është në katin e përmbi, e kështu me radhë, gjera këtu të cilat po them se, neve ishdash që spaku në Ramazan, me na bërë prej atyre që vërtet pra, me u kujdesi dhe me ditë se çështja e komshiut, e interesimit për të tjert, e aspektit dhe i ndihmeses, e i solidarizimit, e socializimit të njerëzve kështu me radhë, është pejtë domos dëshmërive të këti dini, është pejtë domos dëshmërive të Ramazanit, e që vërtet nuk e merë formën e vetë Ramazani, nëse vërtet nuk e bëjmë këte, e që vërtet po them se jo rasisht, pra në Ramazan ne edhim se për pos agjerimit e ibadetit e adhurimit që e kemi drejt përzdejti me kryusin ton, ne edhim se edhe i kemi edhe aspektin e bamirësisë, zgjatjes e dorës, e ndihmesës e tjerëve, interesimin për të tjerët, pa interesimin për të cilëve për të tjerët, nuk do të jemi edhe ata cilët do të meritojmë epitetin e muslimanit. Men lem jehtem bi emri lë muslimin e felese minhum, aj që nuk interesohet, për gjendjen e muslimanit nuk është pejtyre, thot pejgamberi al-Islam. Prandaj, si mos të bëjmë një gjithë të tjilë, spaku në Ramazan, si mos të jemi ata të cilët në të njëjtën kohë, pra mu mundu me qenë ata të cilët e dim se shumica e njerëzve edhe kura fjala e zeqateve pos lëmoshës e sadakës e kështu me radhë, që mendoj se inshallah mundohemi me pas të gjallë gjatë tër vitit, por në Ramazan ishka në udhës pak matë veçant me qenë, sepse edhe vetë pejgamberi alisa me dini, e kanë përshku sahabët se ka qenë njeri u ma bujar, njeri u ma i gjymer që ka egzistu në faqet dhe u ka qenë pejgamberi alisa, por ka qenë edhe ma i gjymer të edhe ma bujar në Ramazan. Dhe prandaj po them, vërtet kura fjala e aspekteve të ndryshme të ndihmesis e sadakës e lëmoshës, është e udhës të kemi të gjalla në Ramazan, po atë njëjtën kohë, nëse jo tjertë bile spaku në aspektin e zeqatit. Qështja e zeqatit e dim se shumë edhe prej muslimanve e dim se zakonisht e nxjerrin zeqatin në Ramazan, edhe pse zeqatin nuk ka të bën me Ramazanin. Zeqati ka të bën me aspektin e vitit, ajo kur plotësohet pra shuma apo nisabi, i asaj që dohet një njeri që ka obligim me nxjerr zeqat, kur i rrin një pasuri që e kalon 95 gramshin e arit, kur i rrin që ajo pasuri ma se një vjet, në kryet më të motit, pra i jep 2.500 kur fjale për monedha, e qashtja e korje shirjeve sen e dim që ka tjera regula e sen kekstu, por qashtja pra e zeqatit ka të bën me aspektin vjetor, por me që ate mundohen musliman që me e grumbullu apo me e nxon ma shkot aspektin edhe të organizimit zeqatit vet që me ju qenë pra prej Ramazanit në Ramazan. Edhe në Ramazan me qenë ata cilët spaku nuk e harrojnë atë pjesë të pasurisë që është në pasurinë e tyre e që ju takon të tjere, ju takon të varfërë. Wa fi emwalihim haqqun lis-sa'il wal mahrum. Allahu Zotëshan po thëtë se në pasurinë e tyre, pasurinë e tyre të pasurve, kanë të drejt ata të cilët janë të varfër, ata të cilët janë duke lypë nga varfëria që detyrohen për me kërku, po edhe ata që janë të ngratë, edhe pse janë në varfëri të skajshme, por nuk lypin, nuk e shtrin dorën. Ata presin që na me u vetëdisu, ata presin që na me u ditë halin, ata presin që na me marë një mlambë, edhe në mramje me ju shku edhe me ju trokit në dyrët e tyre.
edhe qka me e kry obligimin që e kem, me nderu veten para se mi nderu ata, me kry obligimin ton, jo se na jena duke bon dhe një bamirësin dhe tyre, sepse kura fjalat e zeqati, pra është një obligim, një farz që e kanë të pasurit, et i cili e determinon, po them, qatë qështjen e rujtës e pasurisë të tyre, e determinon të njëjtën kohë edhe rritjen e saj, kur nuk ka ndodhë që me u paksu pasuria nga dhënja e sadakës, nga nxjerrja e zeqatit. Për kundrazi, sa e sa do hëtë argumente ekzistojnë që çdo njeri që ka qenë i kujdeshëm në këto aspekte, ka qenë ai që gjithmonë bi idhnillah me nxjerrjen e zeqatit e sadakës e kështu me radhë, a edhe jo shtu më shumë pasuria, është ka qenë ajo e cila vërtet në njëjtën kohë edhe i ka djeg me e qujt, i ka shuajt të gjitha smirat e urrejtjet e shoqërisë muslimane, një prej mekanizmeve më të fuqishëm që i zhduk pro aspektin e urrejtjeve, e dalimeve, e këto, dhe më hanë gjërat cilat nuk është asë një shoqëri pa to, kura fjala e pasurve dhe të varfërve. Islami në njërën më shkëlqyshme i ka rënu, ma shkurt, i ka zhdu këto urrejtje e këto smira që egzistojnë mes pasurve dhe të varfërve për mes institucionit të zeqatit. Jo vetëm se nuk egziston urrejtja e të varfërve ndajt pasurve në shështin muslimane, po në tjetën kohë egziston duaja dhe lutja e të varfërve për të pasurit. Edhe lutja e tyre pa dyshim që është një edhe prej shkaqeve që Allahu Xhaleshanu edhe më shumë ju dhon bereqet, edhe më shumë me qenë suksesshëm në bizneset e tyre, në punën e tyre, kështu me radhë. Pra, jo me ekzistu urrejtja e këto gjëra të cilat, po them se ekzistojnë për fat keq, zakonisht në shoqëritë njerëzore. Por në të njëjtën kohë ka me pas edhe mirëqenje, edhe ka me pas edhe dashuri, po edhe lutje e dua për njëri tjetrin. Ja se ne e dim se kur muslimanët kanë qenë të vëmendshëm, kur muslimanët vërtet e kanë ditë se nxjerrja e zeqatit është mirëqenje spari për veten e tyre, e familjen e tyre, e mandej edhe për shoqërinë në përgjithësi, e dim se kanë ardhur deri në shkallë sa që në kohën e Omer bin Abdulazizit, a tregohet se në punësit e tij kur dilshin me shpërndar zeqatin në shtetin islam, trokitshin në për dyrë të muslimanve, se cili prej tyre thëke, shkot e tjetëri, faleminderit, s'kam nevoj. Edhe tregojnë, domthonë se ma shkurt në kohën e Omer bin Abdulazizit, asit drejtësi e shoqërore, ka ekzistu sa që, pra në punësit e shtetit islam nuk kanë gjetë se kujt me ja dhonë zeqatin. Kam pas kujt mi dhanë zeqatin, asi mirqenje ekonomike, asi gjendje, pra ka qenë ümeti islam. Pra ndaj edhe e kanë investu në aspektin e infrastrukturës, ma dje edhe tregohet se edhe e kanë shkep drithin e kështu me radhë në përmale për shpest e Allahu Xhaleshanu. Pra janë gjera këto cilat vërtet i ka provu kjo ümet. Nuk janë gjera që vërtet ne flasim vetëm teorie, jo, veç që ashtë edhe hëtë bukur atjesh me shtut me fjalë, por këto kanë ndodhë, edhe ndodhën për një lahë, nëse vërtet kishëm me qenë të vëmendshëm, nëse vërtet kishëm me jetu këtë program. Ky program i cili pra ka garantu mirëqenje edhe garanton, edhe sot edhe në ardhmen për një lahë. Po në të njëjtën kohë si që dim, kura fjalat e Ramazani, për pos zeqatit që është obligim, e që thashë se s'ka të bën vetëm me Ramazanin, por neve e dim se në fundin e ti, Allahu Xhaleshanu, pejgamberi alayhissalam, na kanë obligu edhe me zekatul fitrin, me dhitra që ne i quajmë, e të cilat vërtet janë një fenomen që e bën çdo musliman e muslimane që spaku një herë në gjatë vitit, me qenë ai i cili e zgjat dorën, me qenë dora e lartë, e jo me qenë dora e ultë. Sepse e dim fort mirë që çështja e vitrave nuk është sikur zeqati, që ka të bën me zekatin e pasurve. Vitrat janë një fenomen me të cilin Allahu don me mbur, don me bët që me mbur edhe me qenë krenar çdo musliman e muslimane. Madje siç kanë thënë dietarët, edhe atyre që u takojnë vitrat e që marrin nga to, edhe ata e kanë obligim peshë aty në vitrave diçka me nxjerr. Diçka më dhon dikujt tjetër. A, me përjetu edhe ai pra një herë dhonjen, një herë me përjetu dorën e lartë. Për atë edhe njoftojnë sahabët Ebu Dherr radhiyallahu anhu ibn Abbasi se farada Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam zakat al-fitr tu'matan lis-sa'imi min ar-rafath wal min al-laghwi wal-rafath wa tu'matan lil-masakin. Faman addaha qabla as-salati fa hiya zakatun maqbula wa man addaha ba'da as-salati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Në ka obligu, thonë pejgamberi alayhissalam, me nxjerrjen e vitrave. Edhe atë si një lloj pastrimi të agjëruesit nga lëshimet e gabimet nga të cilat e dim se edhe në Ramazan s'po shpëtojmë. E që janë disa fjalë nga njëherë, disa gabime që ne s'po mundemi më umbrojt e më urujt asë në Ramazan. Inshallah me nxjerrjen e vitrave,
A logaritë se është një lloj pastrimi jo inshallah nga ato lëshime të vogla, inshallah si semi të rond të mëdha. Edhe që kanë të njëjtën kohë edhe si ushqim për të varfrit, për ata të cilët vërtet kanë nevojë. Ai që i nxjerr këto para se më u fal bajrami, para se më u fal namazi bajramit, thot thonë sahabët se ky është një zeqat, është një vitër e pranuar të Allahu Xhërshanu. E ai që i len ato për mas bajramit, le ta din se ajo është një sadak, një lmosh për lmoshave të zakonshme. Vitrat e kanë kohën që gjithë qysh më nxjerr para bajramit. Me përjashtime që eventualisht një kusht nëse ka pas ndonjë shkak, jo udhtimi, jo sen kështu më radhë, por përndryshe çdo musliman e muslimane duhet me qenë të kujdesshëm dhe me i kry ato pra para se a me ardh a falja e bajramit. Ma shkurt pra çështja e vitrave, çenka edhe pastrimi i agjërusit nga lëshimet e gabimet, po në të njëjtën kohë çenka një lloj ndihmëse, një lloj ushqimi për të varfët e kështu me radhë, gjëra këto të cilat po them se edhe ne si Kosovë, edhe pse po bëhen 20 vite mas lufte, të gjithë e dim se jo të pakti kemi. Jo të pakti kemi dhe hatë prej jetimve, prej bonjakve, prej të varfëve, skandorve, kështu me radhë, të cilët për fat të keq ende edhe sot as gjërat më elementare që i duhen njerëzit gjatë ditës nuk i posedojnë. Dhe prandaj po them se është e udhës mos mi prit vetëm vitat, por më mundu me qenë pak më solidar. Ka desh Allahu xhërshan që po kemi iniciativa, po kanë njerëz të cilët vërtet po e shtrin dorën e po ndihmojnë, por në jetën kohë po kemi edhe disa që po ambitemi, po që finis po divëlla kujna. S'po një. Nëse vërtet nuk njohën, po lajmëronu, interesonu, pytni, e janë, na pytni neve hoxalarve, na e pytni dhe organizatat e ndryshme, po në të njëjtën kohë, ne e dim se edhe në të njëjtën kohë organizimin e arsimit islam, e që është qashtja e medreses e fakultetit islam, e kështu me radhë, ne e dim se vërtet edhe sot e kësaj dite ne vazhdojmë që mos me pas do një bugjet të caktun nga shteti. Dhe prandaj këto institucione ky popull i ka mbajt, e është duke i mbajt e inshallah do t'i mban edhe matutje, e një prej mënyrave padyshim që është edhe zeqati. Dhënia e zeqatit për medresën e për fakultetin islam e kështu me radhë, këto të cilat gjithmonë i kemi bë, edhe besoj që edhe do të vazhdojmë edhe me i bë, është e udhës që vërtet pra mos me ngurru, po në të njëjtën kohë me qenë ata të cilët prim, jo madje vetëm me ato të cilat janë obligative që është zeqati apo edhe vitrat, po në të njëjtën kohë edhe me iniciativa a vullnetare e të cilat Allah e kanë mbajt e mbajnë, po edhe do ta mbajnë inshallah këtë popull. Elus Allahun xhaleshanuhu që të gjithë të na pranon agjerimin, e të na pranon edhe ibadetet e ndryshme që i bëjmë gjatë këtij muaji, e të na bën prej atyre që vërtet pra me ngjall këtë Ramazan, edhe me ngjall pra me aktivitete të larmishme e të cilat padyshim se e zbukurojnë edhe më shumë pra muajin e Ramazanit, e zbukurojnë edhe vet agjerimin ton. E qulu qawli hadha wastaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu innahu samiun mujib.